Ndërsa ky e hën ishte afati i fundit për paraqitjen e presidentit Meta në Komisionin Hetimor, i ngritur për të hetuar shkeljet e tij para dhe gjatë fushatës zgjedhore e që ka për objekt shkarkimin e tij, presidenti refuzon sërish të paraqitet. Presidenti i Republikës Ilir Meta i është përgjigjur me një letër Komisionit Hetimor që e kërkoi në seancë dëgjimore, duke konsideruar atë ilegjitim, duke theksuar se nuk bëhet palma askënd për të shkelur kushtetutën, kreu i shtetit shkruan. Kovendi i Shqipërisë humbi mundësinë që nëse do të donte të zhvillonte një seancë dëgjimore me presidentin e Republikës, ta zhvillonte atë sipas kërkesës së tij në datën 10 maj 2021, duke e mohuar këtë kërkesë në mënyrë arbitrare dhe të orientuar politikisht. Presidenti nuk mund të diskutojë, por dhe as të dëgjohet nga një strukturë e ngritur në kuvend që nuk ka legjitimitet dhe nuk duhet të ekzistojë sipas kushtetutës dhe ligjit. Meta ripërsërit thirrjen për reflektim nga ana e deputetëve të kuvendit. Deputetët e kuvendit duhet ta ushtrojnë veprimtarinë e tyre në kushtet e afrimit ditëditës të përfundimit të mandatit, vetëm në përputhje me rendin e brendshëm juridik. Ky proces ka rinisur në kundërshtim të plotë me kushtetutën, rregulloren e kuvendit dhe ligjin, ripërsëriti presidenti.